Ndodhemi në teritorin në burin e shkollës mesme bashkuar Kull, që është pjesë e bashkisë Durrësit. Shkolla është palur rrezikshme, në rrezik shëmbje, fëmijët kanë 3 javë që nuk janë që ku ka rënë tërmeti, e zhvillojnë mësimin në një shkollë tjetër të Suktit. I çuditshëm është fakti se shkolla është sapo rikonstruktuar. Është rekonstruktuar para një viti me një fond disa 10 milion lekësh, 7 milion lekësh mos gaboj, nga bashkia e Durrësit, po për shkak të cilësisë dobët punimeve, në cilën nuk merret vesh as kush është firma, nuk ka as informacion kush është firma që e ka rikonstruktuar, në thonjza, do thoja tani, duke pasur parasysh faktet, dhe as kush e ka marrë në dorëzim. E ka marrë në dorëzim bashkia, po kanë marrë në dorëzim drejtuesit e shkollës. Fakti është që brenda vitit kjo shkollë që ka kushtuar 10 milion lekë të taksëpaguesve dursak, nëse tërmeti do të kishte rënë gjatë orarit mësimi dhe jo në orën 4 të mëngjesit, do të kishte rrezikuar dhe mund të kishte bërë një masakër të fëmijëve të Suktit. Mendoj që është një rast flagrant i abuzimit financiar, është një rast flagrant i përqeshjes me jetën e njerëzve, bile më keq akoma me jetën e fëmijëve. Dhe duhet parë dhe duhet konsideruar nga prokuroria në mënyrë që të fillojë një hetim të thellë për të gjetur autorët e kësaj grabitje, do të thoja, me fondet e qytetarëve, që do të cilte si rezultat, në qofë se nuk do të të kësherojt Zoti Kalamajt, do të që cilte si rezultat një tragedi dhe të këfëmijët.